djalë. Burrë bythqirë, ropqirë muti. Se të kam duruar shumë, o të qifsha rob në pjesë, se s'të bëra gjë. Më erdhe më çave karin aty më provokove. Më thua dhe në live aty te live jot, më thua i ka dhënë njëri 200 euro të qifsha rob mu në pjesë. Kush po dhënë 200 euro më, të qifsha pragun, o ropqirë. O aro ropqiri, o Benota, o Sullaxhi, o të qifsha rob në pith. Mua më thua ti, më ka dhënë mua 200 euro. Qifsha rob në pith. Po bjere na njëri në Vlorë, po si qiva motrën mu në pith. Kush futet për ty, o të qifsha rob mu në pith. O të qifsha rob mu në pith, se s'i kam dashtë, i kam sjell njerëzit vetë aty. Se je në shtëpi aty, je me arrest shtëpie, me që thua me arrest shtëpie. Mos të të vi aty në shtëpi të të qi rob mu në pith të të dërgoj njerëzit aty, që të i ke dritaret e mbyllura, t'i mbyllësh dritaret fare. Erdhe vetë tu më re më qafë vetë, më provokove vetë ça më the mua, të shkel ty dhe njerëzit e tu. Ku e di ti kë kam unë mbrapa, ata njerëzit që kam unë mbrapa të shkelin ty, edhe gjithë ropqirat e TikTokut tu edhe në realitet. Ti s'e di fare kë kam unë mbrapa, më shkel mua, ti shkel dhe njerëzit e mi ti. E? Ka që gangster je ti, vlla, se ke rrahur këta ti do të mbjesh më qafë mua ti, e? Do të mbjesh më qafë mua ti, flet plakës time keq ti, Kush, mua do i flasësh plakës time keq ti? E? Po po të ishte plaka jote të ishte në live aty të rastiste, po unë e kam shpinë e vogël. Ha? Edhe ropqirat që thoshin ti me komente dhe ti merre zemër. Thoshin aty me komente në live. Fale djalin se gjynah. Po çfarë bëri djali ty? Para tre vjetësh u kape me mua këtu në live që po lozim? Para tre vjetësh? Më shave dhe të qifsha racën, e unë tash qifsha rob, ta theva, vlla, reston. Tani qa ka ri keti, që hap, që hap temën prap, paska qarë plaka ime ty në live, kështu në, në, në Whatsapp, e? Paska qarë plaka ime ty në Whatsapp, të tham për kështu, uli gjakra dhe kaq, se s'duam sherr, vlla, të shkoj mallin tonë. Po jo se kemi frikë, se do ti të më biesh më qafë mua, se ti po e kërkon, ke dy ditë sot, vlla. Ti po e kërkon, ke dy ditë sot. E kupton? E bukura ishte se plaka ime po fliste tamam. Të qifsha rob në pith, se e çova plakën në spital dje, të qifsha rob në pith. Ropqir. Do ta mbush kokën me plumba, do të qi rob. Kush futet për ty, të qifsha rob, me kë ngatërron mo ti. Po e din gjithë për mua këtu, merre vesh. Në Çole rri unë. Në Çole kam lindur, këtu jam akoma, këtu jetoj. Po s'ta bëra kokën bira, bira, aron, se ti s'vin. Ti je bythqir lulishtesh, je, je burrë kurvë, vlla, je frikacak. Ti fut na njerin këtu për TikTok kështu. Që gjë na i mi këtu, na i gjë kështu. E mendo se do të mbaj krahun ty. Si më biesh ti mua më qafë, të më hedhësh mua ti plakën meme këtu, të më bësh mua ti si gangster kështu, kur ne të flasim mirë, unë them rri mirë. Erdhe më re më qafë, më provokove. Këtë deshe që të shaja unë, po të them prapë, do të qi rob kur të kap në afër. Do të qi rob më pisë jam X plus tani. Me që ti je me, me arrest shpie. Mos e ti sjell njerëzit aty të të qi rob të të rjepin. Ta hapësh varrin vetë, të qifsha rob në pith, se s'e ke idenë me kë kam mbrapa, do të qi rob. Do të patak, do të shkërdhej rob në pith. Do të bëj që ta bësh kakën në byth. O, ro, rob, qiri. A deshe këto, të qifsha rob në pith të të dilat, të të dilja ollim, të dola të qifsha rob, se po më detyron. Ça të bëra, të qifsha rob në pith, e kishe muhabetin me tjetrin, unë sa erdha kot rastësisht. E kishe muhabetin me tjetrin, s'dija gjë. Më the do të ra të dyve, edhe unë me shaka thash, hajde dalim tek e tek. Ti e ngrite betin. Se bën si me namus ti vlla. Ke rrahur nga 3-4 veta aty. Ke dhënë lek se ti vetë personalisht nuk rre. E kupton, hajde dalim tek e tek, hajde, ke byth. Ke byth apo? Ha? Unë me plakën aty se kam shpinë e vogël e di më kur është plaka ime aty flet ashtu ti? Në sy të plakës time? Po kë ngatërron ti? Ça ngatërron ti? Karin me dollarin? Ha, mendo ti se do vish në Vlorë ti edhe apo do sjellësh na njerin, do t'ja nxjerr na unë ato lekët atyre që do marrin që do do më godasin mua. Mbaj mend çfarë do të bëj. Do ta marri vesh gjithë TikToku këtu. O unë do vdes unë, o do vdesin ai në ata, do vdesin ata që do vinë. S'të del njeri ty, si të mbish mua në qafë ti. Po çfarë po bën ti? Vaj, mbaj, mbaj unë, se çfarë mendoni ju? Se jam njeri pa njeri unë. Po ku ti ku ti thua ti do të shkel ty, do të shkel ata që ke ti mbrapa. Ku e di ti kë kam mbrapa unë? E di ti kë kam mbrapa? Apo s'e di kë kam mbrapa? Ha? Se të kanë dëgjuar njerëzit, të kanë dëgjuar të gjithë. E kupton? Sille na njërin në Vlorë që vin për ty. Sille na njëri në Vlorë që vjen për ty, se do të mbiesh në qafë mati. Unë po të them boll, boll, çall, të thash dhe dje, po të them dhe sonde, të thash pardje, të thash dhe sonde. Ore çalli ke me mua, ku e ke muhabetin? Se s'po më del në temë, se nuk të bëra gjë. Më çave karin tu, e kupton? Se do famë ti vlla, ti shkosh në fama, po pse kurriz, në kurrizin tim do marrësh famë ti ere. Në kurrizin tim do marrësh famë ti. Po ti këtë deshe ti çaja unë, po të dola na, të qifsha rob prap në pithë vlla. Me qetësi, me dashuri, do të qi rob, do të rjep. Mos mendo se do të shpëtosh lehtë. Do të qi rob në pithë. O të qifsha rob, jam nga Vlora, do të qi motrën ty. Edhe më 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 rob qirin që do vi. Do të qi rob të gjithë. Do të qi motrën. Do të qi, ore, ollin, do të qi rob, do të rjep, do të qi gra. Mbaj më ça do të bëj, vlla. Se këtë deshe ti të çaja unë. Të qifsha rob, ke sharë para tre vjetësh, sot rob qiri, do të më vjetë si mua. Më shave ti, para tre vjetësh, o arro rob qiri. Folëm privat, qifsha motrën, nuk thua ka qarë plaka ime për ty, ore, rob qir. O nder, o veshu, o qifsha rob, bith, do të vras, do të qi rob, do të mbush kokën me plumba, do të qi rob. Nuk do ketë njeri që do futet për ty, apo. Ata që do futen me lek për ty, që do t'i pagosh ti, apo kush do t'i pagoj, do bëjnë gabimin e jetës, vlla. Si do futen në Vlorë, do të shihet motra, do ripen, vlla. Do ta marrin vesh qita këtu në TikTok, edhe ju rob qira. Ju qifsha gratë dhe motrat, mund pit. Do të qi rob dhe ju me komente që më thoni mua, do të marri Aroni peng, Aroni ma karin. I qi rob të Aroni dhe më të birit. Do të qi rob. Ju qifsha motrën. S'më ka fut njeri o Aron, të qifsha rob, mu pith, e kërkove ti vetë. O rob qirë!